dronëve bajraktar, por janë vetëm për 3 ditë luftë, tha Ledioni, në rrasë ndodhë diçka. Nëse më lejon, pa, pa dashur, jo, jo, as të minimizojmë gjërat, por as të maksimalizojmë, ma të e presesara, realisht janë. Gjdo shtetë, gjdo vend, qoftë ose jo antar i NATO-s, në aspektin e mbrojtjes së sigurisë së vendit, miraton një dokument, që janë dokumenta strategjik, që quhet strategjia e sigurisë kombëtare, dhe pasaj vjen strategjia ushtarake. Në përputhje me këto, me rrisqet që çdo vend ka, dhe rreziqet e kërcënimit që mund të vinë duke marrë disa forma të mundshme, atëherë ndërton një plan afatgjatë zhvillimi. Plani afatgjatë zhvillimit në forcat armatosura është ekziston, por në përputhje me situatat geostrategjinë dhe politikat, por edhe konfliktet të detyrojnë dhe të imponojnë që Parlamenti Shqiptar, që është drejt ekskluzive e ti, du t'i paracitë dhe të miratoj ndryshimet e nevojshme në strategjinë e sigurisë kombëtare. Është e vërtet që bugjeti i mbrojtës nuk është ai që do të dëshironim tishte, për të siguru këte vend nga çdo rast i mundshëm cili do qoftaj. Natyrisht ne jemi vend antar i NATO-s, por NATO-ja ka një kur NATO-ja vjen në ndihmë dhe në mbështetje nëse një vend i aleancës sulmohet. Koha, që është detyrimi jonë ndaj atyre. Po, njëherë. Prandaj jo këtë pra, NATO-n e na mbron, po ne çfarë bëjmë me NATO? Koha në të cilën NATO-ja reagon dhe procedurat burokratike të gjata për të marrë vendimin dhe për të ratifikuar nëpër parlamentet respektive, është aq e gjatë sa mund të përfundojë në një shtet të vogël siç jemi ne, konflikti pa patur mundësinë për ndërhyrje. Pa folur për eksperiencën e NATO-s që kur është krijuar, vetëm një herë pa vendim ka reaguar, dhe ajo është në ish Federatën Jugoslave në 99. Pra vetëm një herë gjatë gjithë 75 vjetëve nga momenti i krijimit të saj. Gjithsesi, ajo është një struktur politike o ushtarake, nuk është vetëm ushtarake. Ne duhet kemi kapacitetet e nevojshme, edhe unë nuk jam shumë dakord me atë që jemi të papërgatitur. Do thosha, si jemi? Trupa ushtarake është e trajnuar dhe e përgatitur. Fatkeqësia që ne ekziston në atë që politika në 34 vite më për mëse 3 dekada nuk e ka kushtuar vendin e durr për ta modernizuar. Modernizimi pavarësisht janë me pikatore do thosha. Pas asaj që përmeni miku Kulluri, po. Kulluri që ka qenë vetë dhe e din mirë se çfarë kanë qenë fondet e çfarë është blerë, çfarë është blerë, këto kanë qenë kapacitet dhe mundësinë, është investuar dhe janë blerë, edhe gjërat e tjera. Por si jemi modernizuar, thoni, siç ka bërë gjithë rajoni. Nuk jemi në atë nivel. Shumë larg. Po them prap, jemi shumë larg. Por ne janë hedhur një sasi, por duhet janë minimalja e mundshme. Nuk i kemi kapacitetet e nevojshme. Edhe me rajonin ne nuk jemi. Nuk jemi as me rajonin. Unë jam kundër ish ushtarak. Jam kundër çdo njeri që nuk ka pse të marrësh një pajisje qoftë kjo dhe e blinduar të përdorur në luftë dhe ta marrësh ti të falur dhe do duhet pastaj ti bësh një shërbim si quajmë ne kanibalizim, asgjëso dy për të mbajtur një mjet. Nuk është kjo. Heq pjesë kanë jashtë. Kosova ka 16 vjet shtet dhe me ish shefin e shtabit të forcës së sigurisë Kosovës, Raman Ramën, kemi biseduar, ka parë qeveria tha? Do blej 10, po që nga këto mjetet e blinduar. S'ka para, s'do blej asnjë, të përdorur nuk do marr. Sepse ne kemi shumë eksperiencë nga këto. Kudo ne kemi të përdorur, ne kanë dhënë me shumicë përdorur dhe fatkeqësisht është shtuar vetëm varreza. Po këto që na dhuron Erdogani janë përdorur. E pra. Ja se për transportuesit të toksave. Ne dhuratën ne duhet ta pranojmë, por duhet mendojmë që kjo dhuratë a na shërben vërtet për të rritur kapacitetet operacionale për të përgjigjur nevojave të vendit dhe NATO-s në rast nevoje që do të na bëjë thirrëse. Ka një forcë të reagimit të mirëhershëm, NATO-ja. Ne kemi detyrim, pak, por ama e kemi detyrimin që brenda 72 orëve kjo duhet të jetë e gatshme për të transportuar, për të hyrë në avion dhe për të shkuar në vend të konfliktit. Po, duken pak edhe si tip reklame, show që bëhet. Është pjesë e politikës, do thosha, nuk është pjesë e specialitetit, specialistit. Po s'e na dëmton, s'kemi pse mos e bëjmë, po thua. Ore, ne do bëhet sepse pjesa e politikës, e thamë, në NATO është politika ushtarake, nuk është vetëm ushtarake. Po të vi punat pastaj tek pjesa ushtarake, atje nuk mashtron dot. Sepse vihesh në provë qoftë dhe një stërvitje. Jeni ju pro kësaj shërbimit ushtarak me detyrim? Jam pa diskutim. Po. Sepse të gjitha ata që nuk e kanë patur ose e kanë patur dhe e hoqën, po vërtetojnë dhe në takimin që kemi patur, të gjithë
e shohin si një handikap të jashtëzakonshëm. Për çfarë arsye? E para për të përgatitur të trajnuar resurset e mëdha rinin që ke. E afati kohor është problem për të diskutuar. Dakor, po. 4 muaj, 6 muaj, ama i ti përgatit një kontingjent. E dyta për çdo rast të dhën. E dyta, ne e kemi me vendim Këshillit Ministrave, 20-25% e forcave të armatosë duhet të jenë rezervist, që për fatin ton të keq deri tani ka 3 dekada nuk është bërë aktive. Dhe kjo forcë rezerviste nga do vi? Do vi nga forcat armatosë ata që kanë qenë aktive dhe kanë dalë, dhe kjo trup që ti e ke përgatitur për ta patur qoftë edhe për emergjenca civile, fatkeqësitë natyrore. Ai është në terren atje. Për kanë eksperiment, po marr Slovenin. Slovenia e ka vënë eficiencë të plot edhe i thotë, ti që ke dalë në rezervë, ti që ke dalë lirishë, s'ke përparuar gradë, ke dalë dhe ke bërë trajnimin shërbimit të ndryshëm shtarak, je në financon. 200 euro, 300 euro në muaj rrikë shtëpia jote. Dy herë në vit të thrasën dhe në kompani private, po ti je është i detyruar dhe kur të thrasë ai të paguar. Çe di çfarë ka bërë shtëpi? General në sigurisht nuk ka krahasim, po po e them në Izrael për shembull, rezervistët kanë lumë gjikon, a? Rezervistët një herë në 10 muaj, jo një herë në vit, një herë në 10 muaj bënin një periudhë diku tek 15 ditore. Pa, trajnim shërbimi. Trajnim. Atyre. Që në çdo lloj rasti, pra edhe persona që nuk janë, po themi ushtarakisht e të tjerë me radhë në profesion, pra njerëz të thjeshtë, për ta shpjeguar për ata që na ndjekin, bëjnë një lloj trajnimi që në moment që vendi ka nevojë për ata që ti shërbejnë edhe në të tilla lloj përballje, është e gatshme. Në këtë rast do të shkojmë fare. Ky është shembulli model në për gjithë botën, do thosha. Edhe jo. Edhe jo të ne, po. Pra. Po ka edhe të tjerë. Për shembull, vazhdon mundësia të jem në Gjermani dhe kemi shkuar në mision në trajnim brenda dhe jashtë kufive, vinte rezervisti gjerman, një lloj si oficeri aktiv, në detyrë. Se ka bërë praktik pra. Ai e ka bërë e para. Pra gjetën elementare është trajnuar. Dhe kompani private që këta ku shkon luftë elementare. Kompani private ku këta janë të integruar me ligj rregullohet dhe është detyruar kompani private që të mos i zë vendin e punës, ta lejoj dhe do ta paguaj. Është i detyruar. Gjatë gjithë se po praktikën. Po ka dëshirë, po ka vullnet, çdo gjë është e mundur të rregullohet. Problemi është se këtu kanë për fatin ton deri tani këto më së 3 dekada politika nuk e ka kthyer fare vëmendje kë. Dhe sot po merr në një farë mënyrë atë gabime që ka bërë në të shkuar, po paguën sot. Par, po, po. Se po paguën? Sepse edhe rekrutimin, nëse ka një kapat, një numër, po zem vjetor, 800 plus 1000, nuk përbën sekret se... Dikut të 800 jo, ka qenë. Atëherë, ai nuk merë as një të dhjetën e këtyre.